Ish deputeti i PDK-s Shukri Buja tha se pas një periudhe të gjatë qëndrimi në Partinë Demokratike të Kosovës, ka vendosur që të kaloj në radhët e nismës për Kosovën, pasi që i janë mbyllur të gjitha shtigjet. Jam përcaktuar pas një periudhe bukur të gjatë të veprimit tim një subjekt tjetër, jo letë, jo pa vështërsi, po pas mbyllës e të gjitha shtigjeve, si që thotë Kafka, shtigjet hapën duke ecur, po në pas mbyllës e këtyre shtigjeve gjeta një shtek, dhe shtek e gjeta të pashtuftarët e mi, të shokët e mi të veprimit, të ilegalës më hershme. Kryetari nismës për Kosovën, Fatmir Limaj, tha se partia që a e drejton, me ardhjën e Shukri Bujës do tjetë edhe më e fuqishme, a i konsideron se ardhja Bujës në nisma është ardhje në shtëpinë e ti. Për neve në deri malë që sot, Zoti Buja do tjetë pjesë e nismës, dhe po sa qërësht, deri ma dhe është sepse po plasëm për një njëri që dhe vjeni nga një familje ma dhe ndëruar që ka dha gjithë shka Kosovës, njëriës Kosovës. Dhe edhe unë personalisht edhe gjithë kolekte me njërisim, dimin ndëruar që nga sot nisma për Kosovën dhe tjetë shumë më fuqishme se që ka qenë deri me sot. I pyetur rreth koalicionit, Buja u shpreh se do të veproj me nismën dhe se do t'i mbështes vendimet e organeve të kësaj partije. Nga sot nuk do të mirëm me subjektin cilën i kam takuar, do të komunikoj me ta si antari nismës, edhe respektin për Zotin Veseli dhe gjithë antarësine për të kësë do të kem si antari nismës për Kosovën. Nuk jam me konceptet e sharjeve, fyrjeve, hakmarjeve tjerë, jam me konceptin që duhet të ndërtojmë Kosovë. Shukri Buja ko më par ka dhe ndërheqen nga posti kryetarit të degës së PDK-s në Lipjan, si dhe nga kryesia PDK-s, duke thënë se nuk do të jetë kandidati kësaj partije për kryetar të komunës së Lipjanit.